Lorna. Po dëgjoni Wake Up në këtë puntat speciale, ora 8:13 minuta. Dhe kemi një pyetje dite edhe sot, Blendi. Okej. Cili është kujtimi juaj I parë me Top Albania Radio? 069-442-873 është numri ynë. 069-442-873 mund na shkruani mesazhet tuaja në WhatsApp, duam t'i lexojmë. Nëse ktheheni pas në kohë dhe mendoni për herën e parë ku e keni dëgjuar, mund të keni qenë në një makinë, në një tren, ku diun se çfarë, në shtëpinë tuaj dhe keni dëgjuar Top Albania Radion. Le të themi pas në ato kujtimet. Ka qenë një kohë shumë e bukur. E di shumë prej këtyre kthehen pas fiks 28 vjet. Ka shumë njerëz ende vërdall që e kanë dëgjuar aso kohë kur radio ishte edhe sepse konkurenca ishte shumë e ulët, po themi, nuk ishin rrjetet sociale, nuk ekzistonin kanalet private në televizion e këto gjërat e tjera, domethënë, kështu që radio ishte për njerëzit edhe një lloj arratie, po themi, koha ishte shumë e vështirë, vinte mbas 97-s, ishte 98-a, periudhë jo e lehtë për kombin, të gjithin, pastaj lufta në Kosovë, në të njëjtën kohë, por duam që nëse arrini të kujtoni atë momentin e parë, atë kur jeni ndërgjegjësuar për ekzistencën e Top Albania Radios, kur e keni përjetuar që ta dëgjoni atë në valët e radios tuaj kudo qoftë. Po shikoj këto video mbulimet këtu. Janë çunat e gocat që e çelën. Cilve jemi mirënjohës, pash edhe Vinin aty, Vini është ende këtu, që e nisën këtë udhtim që vazhdon akoma. Pyetja tani është what's next? Çfarë vjen e radhës? What's next? Me vërtet. Do arrim në fund të këtij takimi, do japim përgjigjet asaj what's next-it. Po tani duam të kthehemi pas në kohë. Kur e keni takuar? Cili është kujtimi juaj I parë me Top Albania Radio? Un kam qenë kujtime të ngrohta me radion, sepse është gjithmonë ai momenti kur mami mua më çonte në shkollë e vogël. Edhe ai ka qenë momenti më I afërt me radion përgjithësi. Për sa I përket Top Albania Radio, e mban mend një nga intervistat e mia të para, Blendi. Kjo mund të qenë intervista jote e parë që ke. Më duket se po. Po. Intervista ime e parë ka qenë në Wake Up të ty. Po. E ishte një përvojë e mrekullueshme. Shumë, u kënaqa. Po mua më pëlqejnë të gjitha ato emisionet natyrale që vijojnë si biseda të thjeshta. Personale. Pa shumë kështu. Kështu që po, jam ndjer shumë mirë. Okej, shumë mirë. Është gjithmonë shumë e ngrohtë kjo radio për mua. Është super. Gjithmonë është radio unë e them gjithmonë që ka një veçanti. Duke qenë që është një medium në thonjza I verbër, nuk ka nevojë që të shikoj, ti mund ta dëgjosh atë dhe futesh edhe aktivizon dhe trurin në punë disi ndryshe, se I përfituron këto zëra kthen në figura, po, e vërtet. Pa fytyra të qartësuara mirë, po ti kupton që s'ka nevojë që të jenë të qartësuara mirë. Ti merresh me brendinë atyre gjërave që thuhen, që dëgjon, përjetimi është shumë I bukur në atë veçantinë vet. Tani ora është 8:16 minuta. Ne jemi drejt për drejt në Top Albania Radio sot. Do të jetë një maraton në radio gjatë gjithë kësaj dite. Kështu që na shkruani cili ka qenë kujtimi juaj I parë me Top Albania Radio. Kjo është pyetja që kemi tani. Ndërkohë, po lexoj një mesazh që sapo na erdhi, thotë kujtimi I parë nga Top Albania Radio, rrugës për në shkollë, gjimnaz, viti I parë. Në kufje dëgjoja këngën Unchained Melody. Dhe më duk sikur fluturova, jo sikur poecia në këmbë. Nga I moment u bëra mikesha juaj e pandashme, na shkruan dikush pra. Duke shkuar për në gjimnaz, Unchained Melody. Është gjithmonë kjo kjo ngrohtësia e mëngjesit. Radio Mania na shkruaj dikush, një këngë për ty, na shkruan dikush tjetër. Mirëmëngjes, gëzuar ditëlindjen Top Albania Radio, kujtimet e mia me Topin janë netët e vona kur dëgjonim Radio Mania me Sajmirin dhe doktorin, të qeshura pafund është Besi nga Elbasani. Shikoj prapë që shkruhet një këngë për ty. E ndenjur zgjuar për të dëgjuar Radio Manin, Norloni nga Elbasani, pas ka qenë shumë fort në Elbasan ky program. Mirëmëngjesi, me zor prisja me ndëgju Mix to Mix nga DJ Aldo, na shkruan dikush tjetër. Okej, na dërgoni mesazhet tuaja. Ndërkohë shkojmë edhe te kënga e ditës pak, rikujtoj se ju e dini, kjo radio është e themeluar tek muzika e mirë, tek hitet, tek të mëdhenjtë e muzikës, kështu që ja japim Bon Jovi sot. Bon Jovi, sa mirë. Në datën 14 shkurt të vitit 1987, kënga Living on a Prayer nga grupi nga New Jersey, Bon Jovi, zë vendin e parë
ato klasifikimet Klasifikimet e këngëve, po. Po, qëndroi 4 javë në vendin e parë pa lëshuar, e pastaj në listë ishte për një kohë shumë të gjatë. Po, është Bon Jovi, ky është Bon Jovi. E në dëgjohet, po kjo ishte një himn i klasës punëtore. Se flet për atë çunin që punon tek porti, me qira fjala për një gos nga Durrësi.